Ju përshëndetje të tonëve nga zemra. Do më thonë këto qengra se ju përshëndetje të tonëve anon botës, urime fitorja. Edhe tash do t'i këshyri lojët e mia, po të TikTok, do të jenë loja të rrezikshme. E kam një hasëm një boshnjak që ma ka mërzit jetën. Ej, me po soni. E për ata do të futëm live tash. Të dhejzë që tjetër në kund. E dhejzë të dytë. Tu jam Facebook, tu jam TikTok. Se të gjysh po do, no? Po që janë. Op, op! Do më thonë do t'ja nis loja me boshnjak, luft. Dje kena pos luft me shkije, sot me boshnjak. E për ata, juve që jeni qëtu keq po doni live-in, këtu në Facebook, dini që boba hini në TikTok, edhe shumë të senet. Unë jam TikToker, jam humorist. Mos më shani, që cënë e vetën, merë në vetën me të mirë, o djem. Qëre, unë e fitoj lek, qatë postoj, qatë foli, qatë bëj, po ju s'fitoni kur që të më shoh mue. O i natë gjurë, Linda të kësha lutë me shpëndo live të gifterat më të mëdhej, ku janë. Linda, je moderatore shtu dhe të kësha lutë krejtve ju që keni mundësi tonë me shpëndo live kanë. Tonë qëre, 400 vet, 200 vet, 400, 800, 1200, shpërndohet live, shpërndoni live sa më shpejt. Op, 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 op. Shpërndoj live-in. Nuk ki mundësi ti me hi me mu live. Për shkak je i vogël, ku të rritësh edhe pak çova live-in. Ju kisha lutë të tonëve kejt like share, like share, like share, like share, like share, like share. Kush ka mundësi kejt like share? Like share, like share, kush ka mundësi kejt bashkë like share. Like share, like share, like share, like share, like share. Agron jam të lumë për shtë s'munë me pranë kërkon. Bëri këtë lojka, like share, like share, like share, like share, like share, like share, like share. Urime, urime, urime për kështë shqiptar të në botës. Shpëndon në live sa ma shumë, sa ma shumë e shpëndon gjithë live, shumë ma mirë është. Këtu në Facebook të kam njerëz që të flajt këtu 500 vetë, këtu 8 vetë. Qa kam ndodhur vëlla? Kështu që pe morën boshnjakun mrena. Shta qovaj të vidim, shta qovaj. Selam aleikum. Fol shqip ose fol serbisht. A pe qa kena bo shkive dje? A ka besu ti kush që do të fitoj shqiptar? Fal selam aleikum je baba, o më do. Selamu aleikum. A ki pos që e kë posh? Selamu aleikum wa rahmetullah wa barakatuh. O Allah, mos e fol mu serbisht selamu aleikum, fol shqip, fol qysh duhet shqip. Selamu aleikum nuk është shqip. A është shqip vëlla selamu aleikum. Vidite ljudi, on kaže da je selamu aleikum srpski pozdrav. Kako ja da s ovim čovekom pričam? O vëlla, Kako ja da s ovim čovekom pričam? loj, loj, la, la. Posle kažete Enko ne valja, posle kažete Enko je prevarant, posle kaže... Kako? Kako ja da kažem selamu aleikum? Po fol shqip nër me shkejt bota, o budon, fol shqip në unë një kosha. Qysh me fol? Njerëzit e morin kombin para fejes. Ai që e merr kombin para fejes, ai është i vdekur, o vllazni edhe motër. Ej! Që merr kombin para fejes, ai e ka varos vetëm para me vdek. Te marrë njëre të bërë vesh të vesh të Go, go, go! Ai njëri që e shkel kombin, për... Go! Para fejes, o O budon, ti s'po di që kush kombi o gjithë shka jetë, o ta marrof zoti ftyrën. me mor kombin para fejes, o njeri plak. O budon, kurse du kombin, nuk e du fenë hiq, pas por du të dish kombin. Pas fej. Je, ja marrof zoti ti. Dush me pas fej, pa fej nuk je se. A feja vjen para kombit, a? Apo një pitje, apo një pitje. Ej, ka do vesh në feja vjen para kombit, a? Ej, a folim normal? Fol, A folim normal? fol. Kur keme del para Zotit, a ka me të vetë Zoti që ajo kona, ajo kon shqiptar, ajo musliman? Zoti që ata njerëzit që ka... Qa du? Gë. Prit, prit. Le ma po le ta do përgjigjen. Le ta do përgjigjen. Ai njeri që nuk e don kombin e vet, ai s'ka as fe. Mas por du të dish kombin? Kush, kush, Ta që vjen feja. Kush të ka mësu ty kështu? Cili hosh të ka mësu ty? kush ka thonë ti mos e do kombin? Kush? Mas pari vjen pyetje kombi, ta që vjen feja. O budall. Kush të ka mësu, mësu pe njëra si bobës, po ta dhonë ide, mos një dikush i feja ka ma vleftë se kombi. O budall. Okej, okej. Mëso që to, mëso pe meje. A munesh prit? A munesh ti me ndru fenë shtash? Po. Fejnë e ndrën qysh dush, po kombi nuk më në... Nga! Ti ko, ej, ti fenë munesh me ndru. Po kombi s'më në ndrën. Ej, ej, prit, prit. A ba Zoti t'ka qu në qatë botë si shqiptar. Nëse Zoti t'ka qu, doshta ti u kanë çka vell, Zota doshti, do, Zoti ka dasht me të botë. Ja, si ko nashta shka vel, shka vel nashta e kom ti. Ti s'munesh, ti s'munesh me vëlla, s'munesh. O budall. Qa ko kombi me feja, i njeri që s'ko komb, ai s'ko fe, s'ko kurgjë. Po ik, po shumë dhe. Feja, o vllaqko, mu pika i para në jetën tem është fej. Po ti je boshnjak, unë jem shqiptar. Për mu është kombi, kombi. O buri, Unë nuk e njoh fen, kom që nuk e njoh kombin. ani mos e njo, që, mos e njo, po ti Feja vjen mas pori, o budall. Feja vjen mas anena, kombi. Kombi, o gjithçka. Ti fejnë e ndrën, mush më bo çfarë dush. A kombi s'më në ndrën. Prit, prit, goni, goni mirë. O lati ti këke budall. Kombin s'më në ndrën, fejnë e ndrën, me dish bona Krisht, me dish musliman, me dish tash tash kali, qa du bona. Ua tranove, po kështë ka mësu kështu, o budall. Çka tha ti, vjen kombi, Mas pori kombi, taj vjen feja. prit, kombi, mas kombi vjen feja, që ashtu tha? Po, e se marrë kombin, unë jem shqiptar. Tash që vjen feja. Bravo, bravo. Ai njeri që s'ko komb, ai s'ko as fe, bre burr. O njerëz, ju lutem, çdo njoni, 600 vete në live, çdo njoni që ka menim se rasimi dini pi live-it, tem, ju lutem. Çdo njoni që ka menon mas pari vjen kombi, tani feja dilni pi live-it, ju lutem. S'du ashtu njerëz me pas në live, pika i para në jetën të... Laj, laj, Allah, këtë ka budall, o burr. Hej, e kom ditë që je budall, dhe që je çka është budall se kom ditë. Më fol që më tëmë, e kom ditë që je budall, dhe që je çka është budall se kom ditë. Hiq, mos më kërko falje, hiq. Ama kom ditë që je budall. Një njeri që s'ko komb, ai s'ko fe. A njeri që s'ka kombi, s'ka fe, Po. pika i para është feja në të tem. Pika poro kombi, kombi, kombi. I para është feja. Është fe. O burrë më tranove. O njerëz, leni Mirë, me ka e ka. shkrim. Je se ka mirë, çfarë mirë, feja vjen mas pori. O vlo, kombi, kombi vjen mas pori, ta vjen feja. Mos e koni nonën, kush e ka mësuar juve kështu? Feja është kombi, ju lutem, ju lutem kejt bashkë. A bën më kallzu dikush a feja kombi, poshtë bobë shkruani normal, normal. Kombi, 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 bravo ja von kisha zemër, bravo, bravo! Ihu, Rasim Boba, Rasim Boba! Je ti për Zotin e O budall, fenë e ndrën, kombi s'mën e ndrën. Ai njeri që e shkel kombin e vet qa ko, feja me komb. Pa feja të Zotit s'ka që me lip, o njeri plak. O ti shkavel, ti je, ti je mash keq pi 500 shkavella. O vlla, ti ishe budall, ti ishe i smut o shok. O shok, ti ishe i smut. Pa i pështo po të trasimi. Pa vjen keq, po ishe i smut. Hiq mos varë keq, te une është pika i para e kombi. Une pa Zotin jam sen, pa Zotin s'kam kombi, s'kam sen, pa Zotin. Për mu është kombi, tash i vjen feja. Kombi, jam shqiptar. Jam shqiptar. Tash e marr fe, e fe marr fe që në duhe. Ti ishe budall o burr. Mirë e ki, e mirë e ki, pa kombi, pa kombi ti s'ki fe, o vlla. A është ashtu? A menon që ashtu? Ky është njeri budall o burr. Ky është njeri budall o burr. Selam aleikum edhe juve çdo. A fol me mua në WhatsApp atje? Ve ja, s'po foli po po lujën, me ty jam të fol. A je të fol me dikush në WhatsApp atje? Jo mbre burr. Emin Qefalla. Lugin falënderit. Ju falënderoj të tonë nga zemra, kush është të tonë shumë falënderit. Kejt bashk! Hop hop! Kejt bashk! Hajde kush po fiton çaj kon drejt? Kush fiton kon drejt? Kejt bashk! Ja unë kisha zemër të tonëve, kush ka mundësi këtë bashkë, hajde. Kush ka drejt? A është kombi, a është feja? Kush e me kon? Kush e ka me drejtën ai që ato gjuni? Sa koni që ka me drejt gjunin ato? Sa po vjen hiç? A është ki me pas? Hajde, hajde, hajde shtash kime po, hajde po shtjak. Hajde. Jepi pak gas, livrit pak, livrit e shket. Kejt bashk, kejt bashk, kejt bashk për di. Hop, hop! Kejt bashk për di. O budall. Unë jam King Rasim, s'ka djo lonë që më në budall. Je i vocër, o, o keni karasho. O budall e TikTokët. O njeri treti TikTokët. Do të pos fuqime lu me bobët, o njeri. Ma shumë drejt feja, a ka ma shumë drejt kombi? Tash ki me pa, që unë nuk foli shumë. Që O unë nuk budall, foli shumë. një njeri që s'ka komb, ai s'ka as fe. Budall, po. Qysh vjen feja ma përpara se kombi, kush të ka mësu kështu? Kush u kon ai budall që të ka mësue? Ma feje ti për lok, për lok, o njeri. O budall, feja vjen masanena, o njeri smut, o njeri trent. Ka je musliman, do O njeri trent, masanena vjen, o njeri trent. O njeri, që e kombi, që e kombi, feja i para, o bu... Kur djet, kur djet. Po që, Kombi. që, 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 veç pinjati, o, as njoni nuk është me ti, as njoni nuk është me ti, pse je për lok. Që, bravo Leandro, bravo Luan, bravo Kombi. Tetova. Bravo! Bravo! O burr, feja e merr njeri kombi du të pos. Jo feja, kush po ju thet juve feja, po më shkruani këtë filma në unë një kosha. Unë tranum të burr. O, mos, o, vlla, unë jam, unë jam gjali besimtar. Unë jam rrit me feje, s'ka lidhje a ja katolika je musliman. Dush me pas. Ta po shkruaj këtë kombi. Pa fe, Cila vjen më përpara, feja ose kombi, shkruani çdo në pa fe Facebook. nuk je sen. Pa Prit. fe nuk je sen, ora sen. Pa fe Feja, nuk je sen, po. ora sen. S'ka lidhje a je katolik, a je musliman, a je çështu, je çështu. Dush me pas fe, dush me besu Zot. Pa Zot s'ki sen çat jetë. S'ki çka me lip. Normal. Faleminderit njerëz, faleminderit shumë. Kombi. Shumë faleminderit njerëz. Kombi, mas pari vjen kombi, taj vjen feja, po ishin ti jo burr. Po a çe, çe me 380 pikë po thojnë mas pari vjen kombi. Me 380 pikë po thojnë, E, na, e, po na. thojnë mas pari. E tina tash me keshti me mue. E tina në vokti me kesh me mue për burr. Qa më thonë tjetër sen? Koja në unë burr, s'po di, unë e di që Kallzoj unë feja vjen masanena, pas pari vjen kombi, tash i vjen feja. 300 380 pikë vjen kombi. Me 380 pikë. Ruje, mos u bë marak, mos u nxeshëm, hajde se të kallësh tash ishte goli mos ki. Koja në unë, s'po disha. S'po di unë. Tash në live ka me thirr një hoq, një hoq, edhe një pop, pi katolikëve shqiptar është, ka me i thirr diot, i njoh, edhe ka me i vet çka vjen mas pari, kombi a feja. Rregull, thirre. A çfarë po i shkreti? Thirre vete, thirre, thirre vete, thirre vete, thirre vete, thirre vete, vete. Thirre dhe vete, edhe vete, Lloj që hoq është. thirre. Edhe shqip O po do, një një që s'ko komp, ai s'ko as fe. prit pak. Thirre ka dush. Vesh kallzo realitetin posh, posh djolin. E gojen! U bo! Kombi vjen më përpara, taj vjen feja. O vllaqko, çisht ka, ma je mirë? Po, më që e mirë, të që mund e mirë? Ej, kam një pyetje je live. Nuk din, nuk din njerëz me kërë. Çka vjen mas pari, kombi a feja? Feja dhe vlla. Faleminderit vllaqko, ta zemrën, Zoti ta rujt familjen. Amin e zi vlla. Pa! Pa! Bravo! Bravo! Qashtu është! Qashtu është! Bravo! Bravo! Kur njet, kur njet, kombi, mas pari vjen kombi taj feja. Një njeri, gati vesh ti pak, vesh pak, vesh pak. Një njeri që s'ko komp, Bravo! tash që vi feja, o burr, Numër një! kur njet, kur njet. O njerëz, a, a e kanë thirrë një shkavell, a e kanë thirrë një boshnjak, çka e kanë thirrë? E kanë thirrë një shqiptar, çka është hoq? Çka është hoq te neve Sengallu? Hoq është. S'besoj kur njet, s'besoj kur. Kombi vjen taj vjen feja. Hoq është. Mos ma merr merr që ti po rran. A do me thirrë një pop katolikon? Thirre, po thirre, thirre, po, po thirre. Thirre. Kombi. Po në ma që o kombi, taj vjen feja, o burr. Kombi, o kryesore, shteti jut, që ti kombi vlo. Qysh feja? Kush po qiti këtë leqe, burr? Bësh djatë, ai se ka, e ka thirrë ndaj bodollë, burr, që s'ka lidhje. Njeri është me familje, njeri është fetar, i katolik është. Thirre, pra, veç vetë e mirë, hanë që thirre. Bravo, o Mergim. Kombi, pasha Kurani, kombi vjen. Kombi, çfarë feje mos një kush po ik, mos të marroni këtë. Ik ju po doll. Çka dush, më është më kon katolik, më është më kon musliman. Po. Pa zot, pa o, a ble me fol. Pa zot, ti s'ki sen o vlla. Tani kur je fetar, tani të vjen kombi. Të vjen kombi, respekt. La ilaha illallah. O burr, kombi o gjithçka. Ti mush me bo katolik, musliman, mush me bo qysh dush. Kombi duhet e pos një herë, o po doll. Reno kjo që po thu ti. Ai kam, ai kam thirr njerëz tash. Thirri që ato vete, po vete ti këtë jetë, se s'po di ka, po du të ka po doll si ti. Erik Koshar, kush beson ti unë i kam thirr njerëz me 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 fytyrë, me traditë. E që po të më shtimet, priti ka pet. Pet.